Protestat për çështjen Zvërneci shkaktuan debate gjatë seancës parlamentare të kësaj të njëjtë. Nga foltorja e kuvendit, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i cilësoi të drejta kërkesat e protestuesve, ndërsa ngriti alarmin se mjedisi po shkatërrohet nga papërgjegjësia e qeverisë. Me një seri kërkesash absolutisht të drejta me të cilat nuk synojnë gjë tjetër veçse të shpëtoj Shqipërinë nga një njeri që konsideron shtetin dhe vendin si pronë të tij personale. Por deklaratat e të djathtëve u përcollën me ironi nga mazhoranca. Kreu i grupit të Partisë Socialiste Tauland Balla u shpreh se përfshirja e demokratëve në protesta ishte e pritshme. Padyshim që dje ishte edhe gjithë Partia Demokratike në protest, nga kampioni protestave të Partisë Demokratike Sali Lusha, tek gjysma grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të gjithë kryetarët e grup seksioneve të Partisë Demokratike. Kështu që nuk më bën përshtypje që protesta nisi si një protestë lokale për Flamingo, dhe ndërkohë që bufat kanë filluar ta ndjejnë veten si Flamingo. Thirrjet e protestuesve u spostuan edhe në ambientet e parlamentit, teksa demokratët u dirigjuan nga Ulsimanja. Shumë mirë. Sa i përket investimit në Zvërnec, ministri i mjedisit Sofian Jaupaj sqaroi gjatë interpelancës me deputeten e Partisë Demokratike Ina Zhupa se do të ndiqet çdo direktive PS për të mbrojtur mjedisin. Nëse realisht e keni pezulluar siç e keni deklaruar Brukselit, a mund të na thoni me çakt ligjore keni pezulluar, cilën leje keni pezulluar? Vendimarrja mjedisore për projektin që do të paraqitet të mbështetet mbi evidencën shkencore, ekspertizë profesionale dhe standardet më të larta të legjislacionit mjedisor shqiptar dhe europian. Debatet në parlament zhvillohen në kohën ku mijëra qytetarë prej shumë ditësh tashmë kërkojnë anulimin e projektit në Zvërnec dhe dorëheqjen e qeverisë.